Përshëndetje, fillojmë mbledhjen e Komisionit Regulator të njoftuar për ditën e sotme. Në mbledhje janë të pranishëm të gjithë antarët e Komisionit Regulator, zyrtarët e administratës e Komisionit Qendror të Zgjedhjeve, në panelin e dedikuar për përfaqësuesit e partive politike, shoh 2, zonja Gjina që më herët ka qenë pranishme dhe ka paraqitur autorizim për katës, zotria? Kreshni Kolndreu, profesor i Partisë Lirisë. Po, kemi një autorizim për zotin Kolndreu? Po, ndërruar, besoj. E kemi, mundemi? Nëse mund ta verifikoni, ndërkohë ju lutem? Mund ta verifikojmë. Ka autorizim, është autorizuar nga sipërfaqësues nga kryetari i partisë. Okej, faleminderit. Kemi dhe përfaqësues të shoqërisë civile. Në mbledhjen e sotme kemi për shqyrtim një projekt vendim për miratimin e listës së detajuar të dokumentacionit që kërkohet për regjistrimin e zgjedhësve që votojnë jashtë territorit të Republikës së Shqipërisë. Përpara se të fillojmë me shqyrtimin e projekt vendimit, koleg, kemi diçka i jashtë rendit të ditës? Jo, nuk ka. Fillojmë me shqyrtimin e projekt vendimit. Lidhur me projekt vendimin, do doja nga zonja Josifi, drejtore e drejtorisë së votimit nga jashtë, një përmbledhje lidhur me përmbajtjen e projekt vendimit dhe propozimin që na keni sjell. Zonja Josifi. Ju faleminderit, e nderuar kryetare Komisionit Regulator, të nderuar antar. Komisioneri Shtetëror i Zgjedhjeve ka përcjell pranë jush në vlerësimin gjykimin tuaj për miratim, projekt vendimin për miratimin e listës së detajuar të dokumentacionit që kërkohet për regjistrimin e zgjedhësve që votojnë jashtë territorit të Republikës së Shqipërisë. Në mbështetje të nenit 20 .v të kodit zgjedhor, ku përcaktohet kompetenca e Komisionit Regulator për shqyrtuar dhe miratuar projektaktet me karakter normativ të përgatitura nga administrata, për rregullat për regjistrimin e votuesve nga jashtë vendit, si dhe zbatim të nenit 25.5 po të kodit zgjedhor, ku parashikohet se zgjedhësi për të regjistruar në listën e zgjedhësve jashtë vendit do duhet të paraqesë një dokumentacion që vërteton qëndrimin e tij jashtë territorit, lista e të cilit përcaktohet me vendim të Komisionit Regulator, kemi përgatitur këtë projekt akt, gjithashtu në mbështetje të ndryshimeve më të fundit të kodit zgjedhor. Përsa do duhet të përgatisim kushtet dhe të marrim masa që ta mundësojmë votimin nga jashtë vendit. Ky projekt vendim është i organizuar në tre krerë, në kreun e parë të ti, parashikon rregullat të përgjithshme, janë në fakt referimet eksaktësisht të ligjit, sa i takon dokumentacionit që paraqet zgjedhësit për regjistrimin në listën e zgjedhësve. Në kreun 2, parashikon rregullat që lidhen lista e detajuar dokumentacionit që kërkohet për regjistrimin e zgjedhësit. Në zbatim të nenit 25.5, parashikohet detyrimi i zgjedhësit për të dorëzuar, në këtë rast ngarkuar në platformën elektronike të regjistrimit PER, gjatë procesit të regjistrimit, një nga këto dokumenta që vërtetojnë qëndrimin e tij. Tashmë, miratimi i rregullave për regjistrimin e këtyre zgjedhësve dhe përgatitjen e listës së tyre është miratuar nga ana juaj me vendimin tuaj numër 10 të datës 23 tetor 2024. Gjatë paraqitjes së kërkesës së zgjedhësit për regjistrim në listën e zgjedhësve, sipas rregullave të miratuara nga ky komision që sapo citova, zgjedhësit do duhet të ngarkojnë në PER të paktën një nga dokumentat e listuar në këtë projekt vendim. Janë parashikuar 9 lloje dokumentash, po e them kështu, më lejoni ti listoj, certifikat pronësie ose dokumenta ekuivalent në shtetin e rezidencës që provon pronësinë e banesës, vërtetim banimi ose dokument tjetër ekuivalent i lëshuar nga organet shtetërore të vendit të rezidencës ku përcaktohet adresa e banimit, kontratë qëraje ose hua përdorje të banesës, kontratë kredie për blerje të banesës, kontratë furnizimi ose fatur të furnizimit me ujë në banesë, kontratë furnizimi ose fatur të energjisë,
në klapa gaz ose elektrike, pavarësisht llojit të energjisë, në banesë, kontratë ose faturë të abonimit të shërbimit digital të transmetimeve audiovizive, kontratë ose faturë të ofrimit të shërbimit të internetit, / telefonisë fikse në banesë, dokument të lëshuar nga organi kompetent i shtetit ku ka vendbanimin, i cili vërteton qëndrimin e nxjerrësit në një institucion shëndetësor, kamp emigracioni apo tjetër të ngjashëm. Në zbatim të parashikimeve të nenit 25.6 të kodit zgjedhor, por edhe të rregullave të përcaktuara nga ana juaj me vendimin e sipërcituar numër 10 të datës 23 tetor, pas miratimit të kërkesës për regjistrim të zgjedhjes, Drejtoria e Përgjithshme e Gjendjes Civile do të bëjë regjistrimin në Regjistrin Kombëtar të Gjendjes Civile të adresës që ky shtetas ka deklaruar gjatë procesit të regjistrimit në një rubrik të veçantë në këtë regjistër elektronik. Në hartimin e këtij projekt vendimi, për të qenë sa më shtërues në listën e dokumentacioneve të cilat do të pranohej për të provuar adresën e shtetasit nga jashtë, ne kemi shqyrtuar disa modele të vendeve të rajonit të më gjerë, të cituara në relacionin shpjegues të këtij projekt akti. Kemi marrë rastin e Italisë, Spanjës, Gjermanisë, Bosnjë-Hercegovinës dhe kështu kemi ardhur me këtë listë në këtë projekt akt. Për sa më lart në këtë relacion, komisioneri shtetëror i zgjedhjeve brenda kompetencave të veta, gjithashtu në respektim të detyrimeve afateve ligjore të përcaktuar në kodin zgjedhor, propozon për shqyrtim dhe miratim komisionit rregullator projekt vendimin për miratimin e listës detajuar dokumentacione që kërkohet për regjistrimin e zgjedhjeve që votojnë jashtë territorit të Republikës së Shqipërisë. Faleminderit. Faleminderit zonja Josifi. Atëherë, çelim diskutimin në parim. Në këtë fazë e kanë së pari fjalën anëtarët e Komisionit Rregullator, më tej përfaqësues të partive politike. Koleg, dëshironi në parim të thoni diçka? Padyshim, unë dy fjalë do thoja në parim, sikundër u relatua më herët në datën 23 tetor është miratuar janë miratuar rregullat për regjistrimin e zgjedhësve nga jashtë territorit të Republikës së Shqipërisë dhe përgatitjes listës së zgjedhësve. Nga ana tjetër, sikundër e dim, dokumentacioni që sot na prezantohet në një akt më vete ka qenë pjesë e një projekt vendimi i cili është dërguar për konsultim në fakt që në 23 shtator, më tej është parë e arsyeshme nga ana e propozuesit në këtë rast komisionerit shtetëror të zgjedhjeve që në zbatim të detyrimeve që burojnë nga neni 25.5 dhe 6 kodit zgjedhor, të vi një akt më vete. Pa dyshim, miratimi i këti projekt vendimi ka rëndësi të veçantë, sepse mbyllim, le të themi, në përmjet miratimit të këti projekt vendimi, mbyllim fazën e regjistrimi dhe përgatitjes listës zgjedhësve, pra zgjedhësi di çfarë do të bëjë në funksion të aplikimit dhe mëtej regjistrimit të ti. Nga subjektet, nga partit politike, ka diçka në parim, ju lutem? Nuk keni diçka në parim. Kalojmë në votimin në parim të projekt vendimit për miratimin e listës së detajuar të dokumentacionit që kërkohet për regjistrimin e zgjedhësve që votojnë jashtë territorit të Republikës së Shqipërisë. Koleg, kush është dakord? Miratohet me 5 vota pro. Kalojmë në shqyrtimin pik për pik apo nen për nen të projekt vendimit. Po, zoti Çakaj? Atëre, për para se të kalojmë në shqyrtimin pik për pik të këti projekt vendimi, unë kisha dëshirë ti drejtoja një dy pyetje me karakter informues administratës dhe më pas sigurisht do në varësive të përgjigjes do bëj një parashtrim të shkurtër. Atëre, paraprakisht konstatoj që është disa ta herë që ne kemi ngritur në mbledhje mungesën e komunikimit dhe koordinimit me shoqatat e angazhuara në fushën zgjedhore. Në rastin konkret, në orën 14:13 minuta, në ka ardhë një email nga shoqata krik profesuese së cilës është ndodhet këtu me vretje sugjerime për kace. Ani, ka diçka që nuk funksionon, ose ju nuk i keni zbatuar porositë tona të lëna, pra t'i dërgoni aktin në kohën e dur, në moment që nga dërgojë dhe neve, në rrasit konkret nga është dërguar 4 ose 5 ditë para, ose shëqata krik nuk është korrekte dhe nuk tregon vërtetësin
por nuk në ka rezultuar shu. Që, a, ka mundësi të koordinoni, sepse nuk funksionon kjo mënyrë. Çdo mbledhje, 2 minuta para, 10 minuta para, mëngjesin asaj dite, na vjen një list me sugjerimet të cilët ne pa tjetër e vlerësojmë, por kjo të regon mungjes koordinimi midis Komisionit Qendror të Zgjedhjeve dhe shoqatave të cilat janë të interesuara të japin kontributin e tyre në fushën e zgjedhjeve. Keni një përgjigje për këtë situatë konkrete? Po. Në fakt, kur komisioneri ka nxjerrë për konsultim publik projekt vendimin fillimisht e integruar për rregullat, për përcaktimin e rregullave për regjistrimin të zgjedhjeve nga jashtë vendit, hartimin e listës së këtyre zgjedhjeve dhe listën e dokumentacionit që provonte adresën, ka qenë një projekt vendim integral i cili është publikuar për konsultim publik në datën 23 shtator dhe i është dërguar po ashtu organizatave shoqërisë civile, si medias, partive politike, ashtu dhe komisionit regulator për njohje paraprake për konsultim publik. Gjithashtu është zhvilluar një takim online me përfaqësues nga diaspora. Në atë takim online nga ana e komisionerit ne kemi cituar madje edhe organizata krikëve të citojnë në seancën e datës mbledhjen tuaj të datës 18 tetor, që ishte pjesëmarrëse me disa pyetje dhe ndërkohë solli rekomandimet e veta në përpara mbledhjes së datës 18 tetor, nëse ju kujtohet disa minuta më parë para se mbledhja të fillonte edhe në atë rast. Në ato rekomandime, ashtu si kundër mbledhja u shtyr sepse duheshin ripar, qoftë edhe në projekt vendimin për rregullat e regjistrimit, por edhe lidhur me tekstin për dokumentacionin, propozimi që erdhi nga komisioneri për shqyrtim dhe në vlerësimin tuaj ndahu atë projekt vendim fillestar në dy projekt vendime, pra duke nxjerrë më vete listën e dokumentacionit. Por ndërkohë, teksti i këtij projekt vendimi është njësoj me atë të konsultuar publikisht nga ana e tij më parë, për të cilin organizata krik solli rekomandimet e veta në seancën e datës 18, ndër të cilat kryesisht ishin për rregullat e regjistrimit, kishte edhe një rekomandim që lidhej me listën e dokumentacionit. Propozimi i komisionerit për të bënë një vizje. Nëse e keni. Po, e kemi. Atëherë. Atëherë është pika 5. Ka paqartësi në lidhje me kriteret për miratimin ose jo nga KQZ-ja të kërkesës së shtetasit për të regjistruar si zgjedhës në listën paraprake të zgjedhjeve që votojnë jashtë vendit, për të cilën përcaktohet afati 5 ditor i parashikuar në pikat 3, 4 dhe 5 të kreut 4 të projekt vendimit. Në këtë kreut projekt vendimit, në një pikë shtesë të tij, numër 6, konsiderohet e nevojshme të parashikohet qartësisht se kur KQZ-ja mund të rrëzoj kërkesën e shtetasit për të përfshirë në listën paraprake të zgjedhjeve që votojnë jashtë vendit, në rastin kur të dhënat e identitetit të shtetasit janë të sakta dhe përputhen me të dhënat që RKQC ka për këtë zgjedhës. Nëse mbetet vetëm verifikimi i dokumentit të adresës së shtetasit, atëherë duhet përcaktuar qartë se vetëm pasaktësia e këtij dokumentacioni mund të sjellë mos përfshirjen e shtetasit në listën e zgjedhjeve që votojnë jashtë vendit. Është e natyrshme në këtë pikë shprehet krik të parashikohet dhe përcaktohet se si, në çë mënyrë, me çfarë mjetesh, si dhe se kush do të bëjë shqyrtimin dhe verifikimet e nevojshme të dokumentit të dorëzuar që përcakton adresën e vend banimit të shtetasit. Ky parashikim i ajo si do të thon, këto janë pikërisht për projekt aktin që ne e kemi miratuar. Në fakt, ndërkohë Ashtë vetëm për projektar, vitë është për listën detajuar dokumentacion për adresën, dokumentacionin për vues për adresën. Si kunder kolegu tha, edhe unë do t'ju kërkoja që për projekt vendimet e ardhshme që ne do të shqyrtojmë. Ju e dini që neve si komision regulator në i dërgoni, po flasim për dërgimin zyrtarë, se çështja e konsultimit është. Në momentin që në i dërgoni në zyrtarisht, do t'ju lutesha të konsultoheshit me sekretarin e përgjithshme, me komisionerin, që të vihe në djeni që në atë moment kur akti është dërguar zyrtarisht, pavarësisht se kur e shpallim ne mbledhjen. Vlerësojni që në aktet e tjera, që kur i dërgohet komisionit regulator, zyrtarisht të dërgohet edhe të interesuarve. Sepse nga i moment, derisa ne shpallim, njoftojmë mbledhjen dhe zhvillim mbledhjen mund të kalojnë 2 ditë, 3 ditë, 5 ditë. Dhe në çdo rast, ne
marim dhe shqyrtojmë projekt vendimin e ardhur nga ju zyrtarisht. Ndryshimet, shtesat, paksimet bëhen këtu në seans. Pra, nuk e di nëse kolegë është ajo që diskutuat, na i dërgojnë edhe t'ja u dërgoni dhe partive politike dhe shoqatave që në momentin që i dërgojnë zyrtarisht edhe regulatorit. Së dyti, Jo, në vijim të kolegës, e falenderoj për konstatimin dhe në funksion të edhe të kodit procedurës administrative, çdo akt dhe të marrë vlerësimin apo draft akt ka procesin e ti të më vetëm, që do të thotë në qoftë se të gjithë organizatave dhe çfarë dolloj trupe tjetër të interesuar, jeshtë quar për diskutim akti integrali datës 23, kjo nuk do të thotë që ata do të mbeten në vazhdën e vlerësimit të atij akti dhe do të jenë po në vazhdën e gjithë veprimeve dinamike tonat. Akti, ky draft, pra, ky proces, meriton të kishte pavarësinë e tij, pra vlerësimin e tij të dedikuar këtij akti, sepse ata nuk mund të amendojnë nëse është përsëria i tekst, apo është një tekst tjetër, apo në të njëjtën kohë, unë duhet të di nëse a ka pasur gjatë se periude, në qëtë se kjo së shbërë, që nga data 23, a ka pasur ndë një feedback konkretisht për listën, me qëllim që të di se ku jeni bazuar ju, me qëllim që kjo muat me japë më tej garancin që unë ta marrë të mirë qënë, që kjo që nga ka lista shteruse për të gjithë shtetasit shqiptarë që ndodhen jashtë, që mund të provojnë qëndrimin e tyre jashtë vëndit e tjere tjere. Pra, unë duha një mjetë garancije, që përveç se administrata, e cila është një trup e kufizuar këtu, që mendon njësoj si ne, që ndoshta dhe se kemi eksperiencën e të qënit, këtë unë me përvoj emigratore, apo studentore, ja shtetit, apo çfarë dolloj motivi, më duhet të di, më duhet garanci, personalisht mua po vlerësoj dhe kolegëve, që pse duhet filloj të mbaroj lista me njëshin, të filloj me njëshin dhe mbaroj me 10-ën, pëse mos jenë 15 ose pëse mos jenë 7 ose 6, dhe në këtë kuadër, a keni marrë ju, a keni nxitur ju organizatat e vënë në lëvizje pikërisht për këtë qëllim, për realizimin e kësaj garancie kaq të madhe, një të drejtë kushtetuese, pra për këtë janë vënë në lëvizje, në emër të interesit publik që sot është jashtë dhe ne po përpiqemi që të realizojmë, bëjmë realizueshme të drejtën e tyre. A keni marrë ju dhe a i keni incentivuar ju, ndërko që nuk e pam që për këta akt veçanërisht dhe posaçërisht ta kishit bërë, ti kishit incentivuar zotrinë të nderuar, keni versionet të tjera të dokumentacionit i cili serviret në vëndet të ndryshme nga ku ju keni eksperiencë apo përvojat saktuara, a i keni me shkrim këto, sepse kjo do të shërbente konsolidimit të aktit dhe realizimit më së miri të asaj të drejtës tuaj të votimit nga jashtë. Ndërkohë, unë do të vlerësoja personalisht, por që i shërben edhe integritetit të kësaj mbledhje, edhe vendimarjes në të njëjtën kohë, se në fundit është garanci e disa palëve që përveç se kriku nuk shoh prezencë këtu. Dhe më ka lindur dhe mua pikpyetja. Unë do të doja që ju posaçërisht i ftonit të gjithë organizatat, partit politike që ndoshta janë sot prezent në sallë, që në qoftë se s'kan mundësinë të jenë këtu prezent në sallë, të kenë lidhja Zoom në këtë mbledhje. Dhe mendimi i tyre do ishte shumë i vyer. Po i përgjigjem pyetjes së parë, në fakt është të vërtetë, çdo listë dokumentacioni ndoshta mund të ishte më e gjatë në listim apo më e shkurtër, ashtu si kundër është për çdo shtet ka veçantinë e tij në kuptim të dokumentave që lëshon që mundet të provojnë apo të justifikojnë adresën e një shtetasi, prandaj në relacion ne e kemi parashtruar metodologjin që kemi përdoru, pra kemi marrë për referencë disa vënde që aplikojnë votimin nga jashtë, çfarë dokumentash për të provuar adresën pranojnë ata nga shtetasit e tyre që gjenden jashtë, burimi i informacionit zyrtar të marrë nga ana jonë për vëndet që unë ju përmënda, është dhënë në relacion edhe lista shteruse dokumentave të vëndeve përkatëse, prandaj ne kemi ardhur me këtë listë si propozim duke përfshirë të gjithë dokumentat që kemi parë në këto modele. Të gjithë lista e dokumentacionit, a ekziston garancia që kjo është lista shteruse?
Pra kemi garanci në këtë pikë që kjo është e rënë të gjithë kriterin në provo vend qëndrimin vend banimin tënd jashtë. Nga modelet që ne kemi parë, adresën që ti ke. Nga modelet që ne kemi parë, ne nuk pra keni ju një konfirmim të përtej administratës se çfarë propozon administrata, të atyre që merren nga mëngjesi deri në darkë me këtë proces. Pra grupet e interesit të përfaqësuara nga organizata të caktuara, të cilat e shikojnë në një këndvështrim ndoshta jashtë institucional. Po, siç e thash, lista e këtij dokumentacioni që keni sot përpara që nuk ka ndryshuar nga ajo e konsultuar që prej datës 23 shtator, është konsultuar me organizata të shoqërisë civile që veprojnë në diasporë, në takimin online nuk ka pasur as edhe një koment për të shtuar apo për të hequr një dokument nga kjo listë që ne kemi propozuar. Ka pasur propozime dhe nga organizatat vendase, të cilat gjithashtu janë cituar në relacionin e projekt aktit, ashtu tamam të thënë me fjalët e tyre, për të mundur, për të parë mundësinë për të përfshirë si dokument dhe deklarimin. Por nuk ka pasur asnjë një koment, sugjerim, rekomandim për të shtuar ndonjë dokument që nuk është në listën tonë apo për të hequr ndonjë nga dokumentat që është në listën tonë në këtë projekt vendim që ju keni. I vetmi feedback ka qenë ndoshta duhet konsideruar edhe vetë deklarimi i shtetasit si dokument, edhe këtë e keni të parashtruar, ka ardhur zyrtarisht patjetër me shkrim nga Komiteti Shqiptar i Helsinkit, nga qendresa qytetare. Këto kanë qënë po, atë, edhe nga diasporën për Shqipërinë. Në vijim të sqarimit tuaj, lidhur me pyetjen që shtroi kolegja Vukaj, në listën e dokumentacionit i cili provon qëndrimin e shtetasit jashtë vendit, spari të bjen dakord gjitha parët që besojmë qartë që vendqëndrimi jashtë vendit është bërë për efekt dorëzimi dokumentacioni, pra dokumentacioni zgjedhor, atje ku do i shkoj, zarfi i postës që KQZ-ja së bashku me fletët e votimit, apo fletën e votimit, apo dokumentacionin zgjedhor, do t'i dërgoj zgjedhësit i cili ka kaluar me sukses procesin e regjistrimit. Pra është në listën përfundimtare të zgjedhësve nga jashtë vendit. Pra ky është qëllimi kryesor, ky është materializuar si në nenin 25 të kodit zgjedhor me ndryshimet e fundit, si dhe në aktin tonë të parë dhe sigurisht edhe në këtë akt. Unë paraprakisht vlerësoj që kjo listë këtu nuk është shteruese. Më lejoni t'ju përmend, t'ju citoj vetëm dy dokumenta, në rastin konkret. Nëse një shtetas shqiptar që ndodhet me banim, apo ndodhet jashtë vendit dhe kërkon të votojë aty, në adresën e vetë deklaruar në PER, pra në rubrikën e posashme, kërkon që ta marri zarfin dhe deklaruar një PO box, një kuti postare. Ndërkohë që rezidenca e tij ndodhet në një vend tjetër, por ky PO box është i tij dhe ai kërkon ta marri në këtë adresë të vetë deklaruar. Ose rasti 2, varianti 2, mund të jenë pafund shteruese, nëse një shtetës shqiptar e ka të ndryshëm vendin e punës, dhe zakonisht vendi i punës është i ndryshëm nga vendi i banimit, dhe kërkon për një arsye subjektive të tij, kërkon që zarfi i postës së KQZ-s të shkojë në adresën e punës. Atëherë, si do të bëhet procesi i verifikimit të vetë deklarimit, sigurisht edhe me dokumentacion, dhe kush do të jetë struktura që do ta bëjë këtë? Unë personalisht këtë e konsideroj si një moment shumë thelbësor i cili do duhej të ishte në këtë akt. Pra, garancitë e nevojshme që ky proces do të jetë objektiv dhe mundësisht që ky proces do të jetë i rregulluar me një akt, ndoshta dhe unë e gjej me vend që ta materializojmë në këtë akt, pra procesin e verifikimit të vetë deklarimit shoqëruar me dokumentacion provues dhe procesin e shterimit sa më shumë, se nuk mund të shterojnë gjithë dokumentacionin. Nuk i gjithë të materializuara në ta këto dy pyeti që u bërë. Dhe në gjukimit dhe gjersimit tim jam mëse normale. Pra, nëse shtetasi me banimi a shtetit kërkon që ta marri materialin zjetorës bashku me zafin e KQZ-s, ta marri një PO box, ndërko që adresa është vërtetimi banimit e ka diku tjetër, e njëta gjë vlen edhe për vërtetimin e banimit, banon diku tjetër,
provuar me dokumentacion provues, por zarfin kërkon ta marrin në punë, për arsye se rri shumë kohë në punë. Ndërkohë që edhe shërbimet postare atje mund mos e gjejnë kurrë, pasi ai nga ora 8 deri në orën 5 apo 6 pasdite, darkës mund të jetë në punë dhe atje kërkon ta marrë zarfin. Atëherë çfarë do t'i kërkojmë neve? Shteta si shqiptar me banimin e shtetit, do t'i kërkojmë një, do t'i kërkojmë kontratë pune, nuk është vërtetim rezidencë. Dhe me logik, e logikshme do të ishte që ai të aplodonë një kontratë punë ose një dokument që ai, shiko, ai këtu e do, punon në filan shoqëri, në filan fabrik, ose në filan njësi, në kompani. Atëre, cili do të ishte dokumenti dhe kush do të ishte struktura që do të bëjë këtë matching, verifikimin, ndërmjet adresës së vetë deklaruar, dhe adresën ku e do, adresën vetë deklaruar dhe dokumentin, ndërkohë që dokumenti mund të jetë tjetër kund. Shteta se shqiptare kërkon zarfin aty, si do të funksionoj. Pra, njësia për kafse e PQZ-s, e cila do të bëj verifikimin konkret të dokumentacionit aplëduar. Kush do të jetë? Se peri nuk e ban. Pa tjetër do të jetë një strukturë e posashme, apo ja? Mund kemi përgjigje. Ka zonja Xhina një ndërhyrje, pastaj zonja Josifi se ndoshta. Faleminderit. Në fakt po e bën ndërhyrjen për një saksi më tepër, pasi sa i takon diskutimin që vend qendrimi lidhet me vendin ku do të dërgohet zarfi zgjedhësit, nuk më qendron shumë se argument, sepse në aktin që neve që ju miratua dhe që neve ishim prezent gjithë diskutimit, kjo listë dokumentash që neve kërkojmë jemi prezent dhe ju kërkojmë të miratoni me akt dhe çantë, lidhet me një dokument që vërteton që ndrimin e shtetas si tja shëvëndit, jo me adresën ku do t'i qohet zarfi. Pra, e kemi specifikuar fjalë për fjalë. Themi, ndarkohë në perë shtetas një dokument që vërteton që ndrimin e ti jashtë kërëtorit të Republikës së Shqipërisë, dhe lista e dokumentave, kjo listë dokumentash me ato në aktë veçantë, pra lista e dokumentave lidhet me vërtetimin e faktit që qytetari zgjedh si jeto mjë është rritorit të Republikën Shqipërisë. Jo, nuk është ashtu, zonja Xhina. Kështu, ja, po e lecë. Jo, nuk është ashtu. Nuk është ashtu, sepse nëse i atëre, jo, dakor, po, spari ju të të shikoni relacionin që shëqëron ligjin që është miratuar 26 kori, spari. Së dyti, nëse unë jam shtetës shqiptari, cili kam me vizë për 3 muaj ashtu apo për 6 muaj. Jam thjesht një edhe me vizë turistike, po kërkoj që të drejtën time kushtetuese ta ushtroj nga jashtë vendit. Çfarë dokumentacioni duhet ta prodhoj? Vizën? Vizën unë kam të lirë në gjithë vendet Schengen. Po nuk është kështu. Në vijim të diskutimit. Jemi korrekt me faktet. Korrekt jemi pra. Ajo çfarë është parashikuar? Jemi ke thënë të njëjtën gjë. Ajo çfarë është parashikuar në aktin vendimit tonë numër 10 është mota mot në 25.5 e kodit zgjedhor. Mirë, atë jemi duke thënë pra, lista vërtetim i ligjvendësit nuk është për provuar qëndrimin që shtetasi shqiptar. Këtë kemi thënë, jo, në përmjet dokumentacionit integrale. Me listën e dokumentacionit, shteta si provon që është jashtë territorit të Republikës së Shqipërisë, për këtë po e kërkojmë. Atëre. Dhe pastaj me shkruar dhe për adresën, ku kemi dhënë gjithë të dhëna që ai duhet të hedhi në platformë lidhur me adresën. Lexoni me vëmendje në 25. Mendoj që kam lexuar me vëmendje. Lexoni me vëmendje dhe shprehja e vullnetit, pra ligjvendësi ka parashikuar që shtetasi që dëshiron të votojë nga atje ku banon, shpreh vullnetin dhe regjistrohet në listë. Po, ai është vetë deklarimi i tij. Është, po pra, është vetë deklarimi. Po, duke thënë, pra, tani më një pas tjetër. Ligjvendësi ka parashikuar që një shtetas shqiptar, i cili do të votojë atje, do të kryej këtë procedurë dhe do të votojë atje. Dhe këto janë dokumentacioni dhe procedura shtesë që ne duhet t'ia bëjmë sa më të thjeshtë, jo t'ia vështirësojmë. Sigurisht, me atë parimin me të gjithë. Në mënyrë që ai ta ushtrojë këtë drejt kushtetuese, se këtu e ka. Spari, së dyti, këtu ka një kështu kontradikt. Nëse ai, dhe unë sapo ja dhash kazusin, një sekondë. Jo, vetëm diçka. Unë ja dhash fjallën zonjës Gjina, sepse kërkoj fjallën, thash mos ka diçka për të cilën do duhet në jetë e përgjigje drejtoresha zonjës Sifi. Po, zonja Gjina, ku shtë mua, nuk... Ja, nuk më rështova, ju thash që akti vërteton, akti është, ta i takon listës dokumentave që vërteton qëndrimin. Qëndrimin tuaj, deri në fund që pas taj të vijen me... Dhe jam dakord me faktin që lista nuk më të shkërru, dhe jam dakord në të fakt,
por thjesht ajo që unë dua t'i vë thelbin, është që neve kemi duke folur për listën e dokumentave që përtetojnë që ndërmjet me shtetat e tjerë vendit, dhe jo për adresën se ku i shkon zarfi. Kaq kisha, faleminderit. Po nëse një shtetas kërkon të votojë, ku do t'i vëjë zarfi pra se ka deklaruar adresë të ndryshme, nuk ka rëndësi se ku banon. Rëndësi ka ku do t'i vëjë zarfi. Ku i kemi thënë? Ky është një moment tjetër zonja Xhina. Ky është lista e nderuar. Ne duam të shterojmë pikpyetjen e madhe që jep garanci të gjithë tryezës sonë që do votoj këtë akt. A janë shteruese këto dokumenta? A kemi një garanci mbi këtë shterim? Dhe nga anë tjetër, unë do të preferoja që t'i adresohej edhe njerë pyetja konkretisht, pikërisht për listën të gjithë organizatave dhe partive politike, nëse kanë dhe një feedback, ose edhe në këndvështrim të organizatës KRIK, e cila, si që lexoi dhe zonja Josifi, ka ngritur që më herët shqetësimin që kush është mjeti i garancisë që mua më mban të sigurt në linjën e objektivitetit dhe të lishmërisë që këto dokumenta nuk do jenë selektive apo do bazohen në vullnetin individual të ati punojësi që do t'i marrë në shqyrtim, po do ketë një mjetë garancije, pra duhet i garantojmë sot, duhet ishte ideale që edhe në këtë draft të ishte mjetë i garancisi inkorporuar, por edhe në këtë këndvështrim duhet drejtuar një, duhet adresuar kërkes ose mendim, opinion nga të gjithë organizatat që si mendojnë që për ta është i garantuar procesi i mos abuzimit me dokumentacionin që serviret për të vërtetuar? Tani, propozoni që t'ju drejtojnë pyetje organizatave për këtë mjet garancie që po thoni, apo administratat të bëjë një vlerësim të thellë? Atë, spari administratat ja bëjë një përgjigje për ato dy raste, dy kazët, se të pasak... Marrë në konsiderat edhe këtë... Dakor, dakor, ta është pa tjetër, ishe para fjesht. Ndërkohë kolegët më thonë se nuk kemi mundësin që ta shojmë se jemi në mbledhje, por duke qenë që mbledhje tuaja janë publike dhe transmetohen në kanalin përkatës në internet me qasje të hapur për të gjithë, ndërkohë, disa përfaqësues të organizatave të diasporës por reagojnë edhe live me komente tani që jemi në mbledhje dhe thonë që ky projektvendim është, kjo listë dokumentacioni është konsultuar në takimin online dhe nuk ka pasur thjesht për verifikimin tuaj kjo. Lidhur me pyetjen tuaj, një shqiptetas me këta përfaqësues, a ka mundësi ti kemi dhe ne prezente në mbledhje? Se ky nuk është mbledhje, nuk është kjo listë, ky akt nuk është për neve, ky është për gjithë shqiptarët. Pse mos të kemi dhe neve? Pa tjetër që mbledhjet janë të hapura, janë publike dhe njoftohen të paktën një ditë para. Ora e zhvillimit të mbledhjes dhe ku zhvillohet mbledhja dhe si dhe materialet të mbledhjes. Po ju reagojnë juve në laptop? Po reagojnë publikisht? Po ta kemi pra të reagim? Nuk kam relacione. Reagojnë publikisht në... Ideja është publikisht dhe t'ishtë aty. Shumë dakord, po t'i kemi. Transmetohet mbledhje. Janë të ftuar, janë të mirë pritë të marrin pjesë mbledhje. Absolutisht. Po pa tjetër, po. Edhe nuk i detyrojmë do të vinë, pa tjetër janë të ftuar. Jo, edhe virtualisht, ka problem. Edhe virtualisht. Virtualisht. Nëse ju dëshironi që të gjitha mbledhjet tuaja sa i takon procesit votimit nga jashtë, po dhe më gjërë kjo i takon sekretarit të përgjithshëm, do të shërben edhe në takim online, pa tjetër. Pa tjetër, do të shërben procesit. Këto janë akte që i vlen gjithë shqiptarve. Lidhur me listën e dokumentacionit, ne nuk kemi pasur, siç u thash, komente konkrete për të shtuar, hequr, apo ndryshuar në i dokument nga lista që ne kemi sjell, as nga partitë politike, asë në organizatë shëqërisë civile, asë në individ, ose po themi shtetas që jetojnë jashtë vendit. Sa i takon asaj që ju pyetët, nëse mundet një shtetas të deklaroj që dua ta marrë fletën e votimit, nëse e kuptova qartë, në një PO box, që do thot, jap një numër të kutisë time postare, nëse është kjo pyetja, në fakt, kjo është ezauruar në vendimin e këti komisioni nr. 10 për regullat e regjistrimit, sepse ju ndjes në kreun 3-2 regjistrimin e listën e zjesve pika 3 shkronja C, kemi thënë, plotëson adresën e banimit e cila duhet të përmbaj të paktën, dhe fjalla kyqe është të paktën, këto të dhëna 2 pika shtetin, kodin postar, që do t'ishte kodi kutis postare në këtë rast, qytetin, emërtesën e rrugës, numrin e banesës, si dhe elemente të tjera të adresës nëse ka. Pra, nëse dikush
vlerëson se pret zarfin me fletën e votimit në një kuti postare, gjithsesi do duhet të deklaroj të gjitha këto të dhëna të renditura në vendimin tuaj të para pak ditëve. Pra nuk mund të thjesht të thotë një numër të kutisë postare, por duhet të thotë shtetin të gjitha si që i listova. Në rast se... lutem të verifikimi, vetëm ta përfundoj përgjigjen, një lutem. Prapë në këtë vendim, Kreu 4, se lidhet edhe me rekomandimin e ardhur nga Kriko, ose me pyetjen, më sakt se mos kërkesa për regjistrim pranohet ose jo vetëm pas verifikimit të identitetit apo edhe të dokumentit. Në Kreun 4 të vendimit nr. 10 uaj në shqyrtimi kërkesave dhe regjistrimi sjecve nga jashtë vendit, pika 2 shkronja C, themi verifikohet, thuhet verifikohet nëse dokumentacioni cili vërteton adresën e deklaruar jashtë territorit të Republikës së Shqipërisë është në përputhje me kërkesat e parashikuara në aktin përkatës të Komisionit Rregullator. Sigurisht kjo shkronjë paraprihet nga shkronja A dhe shkronja B, pra verifikohet saktësia përputhshmëria të dhënave të zgjedhjes, B verifikohet përputhshmëria të dhënës biometrike në mënyrë automatike dhe mbetet të shihet dhe të vlerësohet nëse ky dokumentacion që vërteton adresën është në përputhje me aktin përkatës të rregullatorit që është ky projekt vendim i propozuar përpara jush sot. Ne nuk kemi parë të nevojshme të cilësojmë në mënyrë të veçantë se kush e trajton këtë kërkesë, sepse është vetë kuptueshme administrata e KQZ-s, njësia përkatëse që administron këtë proces ashtu si që ndodhet edhe për procesin brenda vendit në faza të ndryshme të tij. Pra në këtë rast do të ishte drejtoria përkatëse, drejtoria e votimit nga jashtë. Përkatësisht në kreun e fundit të këtij projekt vendimi thuhet ngarkohet administrata e KQZ-s për dhe institucionet tjera të ngarkuara me detyra nga ky vendim për zbatimin e ti. Kjo është ajo që... Do mi jepni një përgjigje shteruse nëse një shtetat shqiptar që jeton dhe banon do dhe tja vëndit në respekt të njënë 25.5 të kodit zgjedhor. Dhe shprej vullnetin, shprej dëshirën për votuar nga ti. Dhe kërkon e regjistron eksaktësisht me numër, me kod postar, me gjitha adresën e ti, atë adres ku a i punon dhe kërkon të amari, dhe a i ku kalon pjesën më të madhe ditës dhe atë kërkon të amari zarfin. Kush do të verifikoj, kush do të shqyrtoj këtë kërkes, që ju tha drejtoria e votimin nga jashtë, dhe qëfar dokumentacioni duhet sjellë ky shtetas, që unë nuk e gjej këtu në listën e dokumentave. Ma thua do dhe këshu ke minimalisht 20-30% të sjellë nga jashtë. Ma thua do se nuk ju përgjigjit pyetës time. Qakaj, mundem vetëm një moment, pastaj zonja Josifi. Atëherë, kemi ligjin, kemi aktin e miratuar në datën 23, kemi dhe një projekt vendim sot. Dhe le t'i shohim në tërësi. Ju cituat nenin 25.5 të ligjit, unë do të citoj në 25.6, sepse duhet t'a shohim në mënyrë integrale. Nenin 25.6, Ligjvënësi ka përcaktuar. Adresa e shtetasit që voton nga jashtë territorit Republikës Shqipërisë mbështetet në një nga dokumentat që paraqet në KQZ si pas pikës 5. Pra pika 6 është e lidur me pikën 5. Thënë me fjalë të tjera, adresën do t'a deklaroj si pas fushave, pra adresën që do a i të deklarojë, pra në qofë sa i banon këtu do deklaroj këtë banes. Për këtë banes si pas pikës 6 duhet t'a mbështes me dokumentacion. Pra, duhet mbështetur me dokumentacion adresa që e ka vetë deklaruar. Jo një adresë e ndryshme, jo një adresë tjetër. O nderuar kryetare, ne nuk do rrim, si të thuash, sklav i teorisë. Unë po e shtroj pyetjen praktike. Nëse një shtetas, emigrant shqiptar, jeton dhe banon në Rom, por punon në një kompani, fabrik, 50 km, ikën orën 6:30 në mëngjesit dhe kthehet në orën 8 të darkës. Nuk ka shërbim postar pas orës 8 të darkës, ta garantoj unë, me që kam qëllë ca vite vetë në emigracion. Nuk ka shërbim, ka nga ora 8 deri në orën 5, maksimumi, ja deri në orën 7. Atere, ky deklaron, ky shtetas, është rezident në Rom, por kërkon të marri zarfin, se qëllimi ky është që a i të votojt, marri zarfin të akte mbrapsht. Kërkon të marri në adresën e ti të punës, cili do të jetë dokumentacioni që duhet të aplodoj në per
për të marrë këtë zarf. Nuk është i parashikuar në këtë. Nuk është i parashikuar. Jo, ky rast nuk është i parashikuar. E pra, kështu ne mund kemi 25-30% minimalisht. Kështu që unë gjykoj që ky akt për të elaboruar të gjitha mundësitë shteruese dhe për të elaboruar në mënyrë maksimale ti garantoj gjithë shqiptarëve do të duhet të paktën në listën e dokumentacionit të eksplorojmë, të marrim pak më shumë kohë, jo shumë kohë, se edhe ne jemi me afat, të konsultohemi dhe me shoqatat dhe me organizatat partnere të cilat na ndihmojnë në hartimin e kuadrit legislativ dhe ta plotësojmë. Kështu që ta vlerësojnë edhe këto kolegët të gjithë. Padyshim që çdo kërkesë, çdo antar i komisionit rregullator do duhet adresohet në këtë rast nga administrata, megjithatë un po them mendimin tim personal vetëm për një nga çështjet që u diskutuat, jo për të gjitha. Për faktin që do duhet të përputhet ajo çka deklaron me atë dokument që ti e mbështet deklarimin. Të paktën këtë kërkon ligji. Megjithatë, nëse nga administrata kërkohet ose duhet të merret më tepër kohë për të adresuar këto kërkesa të kolegëve. Të japim kohë. Zoti Çakaj. Zoti Çakaj, në mënyrë që kërkesën ta po pra, a jo vetëm kaq, po të eksplorojnë gjitha palë, jo vetëm takim, që sigurisht është i mirë pritur, por të eksplorojnë gjitha mundësit, lista e dokumentacionit, dhe që të përfshim në njërë maksimale, shteruse nuk e bendo, që të jemi objektiv, s'pari kjo dhe së dyti, unë do të doja një narracion të qartë të mënyrës, nuk është i mjaftushme në vendimin nr. 10 që ne miratuam në datën 20, të mënyrës së procesit të verifikimit dhe strukturës që do të verifikoj këtë garancit e verifikimit me objektivitet të kërkesave për regjistrim, të verifikimit të listës së dokumentacionit, që do të thotë nëse kjo strukturë do të ketë nevojë, ta vlerësojmë, për një kuadër rregullator, për disa parime, për disa rregulla, për mënyrën, nëse mjaftojnë ato çka kemi miratuar, dakord, por do duhet të elaboroj pak më shumë. Nëse nuk mjafton, atëherë atë shikojmë se si ti shërbejmë që të gjithë saj strukturën në mënyrë që të jetë sa më objektive shqyrtimi këtyre kërkesave. Pra, elaborimi i një numri maksimal të dokumentacionit, shtërhus do të ishte ideale, nuk besoj se arrim, të cilat do të provojnë qëndrimin jashtë dhe të cilat do të garantojnë votën e zgjedhësve nga jashtë vendit, në kuadrë të kësaj edhe një takim me shoqatat e diasporës që në kanë ndihmuar, dhe sigurisht struktura, nëse ka nevojë për rregulla, parime, mënyrë, se si do të funksionoj. Mund të kalojmë që nesër këtë takim virtual, nëse është në rregull për ju, në një orar pas dite për shkak të ndryshimeve të orarit që kanë ata se dikush është në Kanada, dikush në thënë. Atëherë, ne të propozojmë një orë nesër. E para një orë pas dite nesër për takimin me shoqata të diasporës, për ata që do ta kenë të mundur, ku secili nga kolegët të ketë pyetjet e veta. Së dyti, lidhur me kërkesën e kolegut Çakaj, na thoni kohën që ju duhet, se ne mesa po shikoj nuk mund të vijoj me diskutimin nën për nën kur vlerësohet që duhen adresuar këto kërkesa. Kështu që unë do propozoja për kolegët mbylljen e mbledhjes sot. Zhvillimin do shtoj vetëm diçka që lash një dy detyra që janë në funksion të vlerësimit nën për nën. Pra ti adresohet në mënyrë eksplicite të gjithë pjesëmarrësve të interesuar si organizata politike, ashtu dhe ato OIQ, fakti nëse kanë opinion eksplicit pikërisht për këtë draft akt, dhe në të njëjtën kohë si mendojnë ato mekanizmin e garancisë për një vlerësim objektiv të pavarur të paanshëm të dokumentacionit serviru nga sqesi nga jashtë. Ok? Faleminderit. Atëherë, nuk do të vijojmë me shqyrtimin nën për nën. Do të mbyllim mbledhjen sot. Mbledhja e radhës do t'ju njoftohet sigurisht me email. Keni parasysh dhe faktin që nëse do të kemi një draft të konsultohet
para se të na vi, ose në momentin e dërgohet zyrtarisht të konsultohet edhe me palët e interesuara, si kundërshtam. Mbledhjen e deklaroj të mbyllur.